Moti rënduar me shika si e vështirësi dhe kaos në qarkullimin e automjeteve në qytetin e dursit. Nga orët e parat të mëngjesit e deri në mesdi, trafiku në qytet si paso e motit të keq ka qenë kaos. Othoj se të gjitha akset kanë qenë blokuara. Moti keq i shëqyruar me e rëtë fort ka bërë që të ndërprite së rish puna në portin më të mathë të vëndit. Shirat e dëndur dhe dalgët në bi 5 bal në det kanë paralizuar të rësish punën në disa sektorë. Situata e përkejsuar e motit e ka bërë mjaftë të vështirë punën aty, ndërko që mësojt se është ndaluar dalja anijeve dhe peshkaregjave në det. Ere e fort që fryn nga jukë përendimi ka blokuar përkosisht për punimin e malrave, si dhe nisen anijeve nga ky port. Burime zyrtare nga kapitenaria e portit thanë se ere e fort ka dëtyruar anje trektare dhe elektrovinçat që punojnë për ngarkimin dhe shkarkimin e tyre të ndërpresin punën në pritit të përmisimit të motit. Ndërsa mësojt se në detë hapër nuk janë lejuar motopeshkatoret, dërsa anje trektare që ndodhe në radën pra në nuk kanë paraqitur probleme. Në të njëtën situatë me anijet e tonajt të rëndë atit mesëm janë përfshirë dhe tragetet e linjave që kanë destinacion brigjet italiane. Në gjirin e dursit era ka fryrë me shpetsik dhe në 14 metrën sekon dhe forca detit arrin dhe në 5 balë.